Në Shqipëri, mjaft përfaqësues të medias dhe të opinionit publik po shprehin shqetësim për bërjen publike të të dhënave personale të afro 900.000 qytetarëve që dyshohet se kanë dalë nga zyrat e shtetit në shërbim të fushatës zgjedhore të Partisë Socialiste në pushtet. Ekzistenca e këtyre të dhënave u bë ditur për herë të parë nga portali Lapsi.al. Drejtuesi I tij than se ato u siguruan nga një burim të cilin ata nuk duan ta identifikojnë. Prokuroria e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar në kuadër të hetimeve kërkoi sekuestrimin e bazës të dhënave dhe pajisjes ku ndodheshin ato në portalin lapsi.al. Kodi procedurës penale në nenin 159 parashikon mbrojtjen e sekretit profesional të gazetarit, por bën përjashtim në rastin kur të dhënat që ka siguruar ai janë të nevojshme për të vërtetuar ekzistencën e veprës penale. Në këtë rast, kodi e detyron gazetarin të dëshmojë dhe të evidentojë burimin e tij. Komiteti Shqiptar I Helsinkit thotë se kjo pikë duhet të ndryshuar pasi bie në kundërshtim me Konventën Europiane të Drejtave të Njeriut. Kufizimet e Konventës Europiane të Drejtave të Njeriut nuk mund të kalohen me legjislacionin në fuqi. Kemi marrë shkas nga një çështje që gjykata e Strasburgut e ka gjykuar, dhe është rasti Godwin kundër Mbretërisë së Bashkuar, ku në mënyrë eksplicite gjykata europiane shprehet se burimi I informacionit për gazetarin është shumë I rëndësishëm dhe pa këtë burim gazetari nuk mund të arrijë tek faktet dhe pa këto fakte gazetari nuk mund të japë informacion shoqërisë në mënyrë të veçantë për çështje me interes të lartë publik. Drejtues të portalit Lapsi.al shprehën shqetësim të thellë për veprimin e prokurorisë së posaçme për korrupsionin dhe krimin organizuar që synonte sekuestrimin e databazës me të dhëna personale të votuesve në Tiranë dhe pajisjes ku gjendeshin ato. Ato thanë për zërin e Amerikës se ky është një presion ndaj medias dhe rrezikon fjalën e lirë. Ajo që mua më ka bërë përshtypje gjatë këtij procesi me prokurorinë e SPAK-ut dhe me gjykatën e posaçme është që duket sikur ata veprojnë si një zgjatim I pushtetit politik për faktin se po të shohësh hetimin që ka filluar me neve, duket që sikur ata më shumë janë të prekupuar të gjejnë tradhtarin brenda Partisë Socialiste, sesa njeriu I cili ka vjedhur të dhënat e gati 1 milion qytetarëve. Dhe të mendojmë që ishin organe drejtësisë re që do ngriheshin për t'i dhënë fund të pandëshkueshmërisë. Unë mendoj se gazetari është I dënuar mos ta tregojë burimin. Gjykata e të drejtave të njeriut në Strasburg kërkoi para dy ditësh nga prokuroria e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar të pezullojë procesin për sekuestrimin e pajisjeve elektronike të Lapsi.al, derisa kjo gjykatë të marrë një vendim për këtë çështje. Vendimi u mirëprit nga përfaqësues të shoqërisë civile dhe medias, të cilët e konsideruan si një precedent pozitiv për raportimet me interes publik në media. Në një intervistë për zërin e Amerikës, drejtori ekzekutiv I Institutit Amerikan të Shtypit Tom Rosenstiel tha se sekuestrimi I dokumentave ose bazës së të dhënave për rastin në fjalë do të ishte pothuajse I pashëmbullt në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. The way that's been interpreted in court. Nga sa kam lexuar praktikisht nuk ka pasur asnjë përpjekje për të eksploruar rrugë të tjera. Pra kjo duket më shumë si një kërcënim politik sesa një përpjekje reale për të gjetur të vërtetën. Nëse synimi ishte për të zbuluar nëse ishte kryer një krim, nëse qeveria kishte marrë informacione, nëse një parti politike kishte marrë informacione private të votuesve, ai hetim duhej zhvilluar në mënyrë të pavarur dhe ka shumë mënyra për ta bërë këtë. Dëshmitarët që do të thirrëshin të parët mendoj se duhet të ishin njerëz nga ajo parti. Duhet të zbuloje nëse ajo bazë të dhënash ekzistonte dhe si ishte mbledhur ai informacion. Shkuarja në organizatën e lajmeve që nxori në pa problemin dhe përpjekja për të sekuestruar teknologjinë e saj duhet të ishte veprimi I fundit. Në një koment me shkrim për zërin e Amerikës po në lidhje me këtë çështje, korrespondenti I Komitetit për mbrojtjen e gazetarëve në Berlin, Attila Monk, tha se është një rëndësi jetike që gazetarët të jenë në gjendje të mbrojnë burimet konfidenciale. Autoritetet në Shqipëri, u shpreh ai, duhet të garantojnë këtë të drejtë themelore për ta. Marrja në pyetje e gazetarëve vijoi zoti Monk si pjesë e një hetimi për rrjedhjen e informacionit I vë ata në një presion të panevojshëm, që siç shprehet ai mund të ketë një efekt shumë të dëmshëm tek gazetaria. Por në një reagim për zërin e Amerikës, drejtuesi prokurorisë posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar Arben Kraja hodhi poshtë çdo pretendim për ndikime politike në hetime dhe sqaroi se portalit Lapsi.al nuk I është kërkuar burimi për materiali që ata kanë publikuar dhe nëse është e mundur sendi ku ndodhet ai, një praktikë që siç tha zoti Kraja është ndjekur në mjaft raste në media të tjera. Ai tha se prokuroria ka nisur hetimet kryesisht, është në fazën e kryerjes së veprimeve hetimore dhe se nuk ka ende asnjë të akuzuar.
Drejtuesi i prokurorisë posaçme sqaroi se hetimet po kryhen në çdo fush. Ai refuzoi të japë më shumë detaje, sepse siç thaj ndalohet me ligj. Nga ana tjetër, Komiteti Shqiptar i Helsinkit, i cili ka kërkuar një hetim të plotë dhe të gjithanshëm, shpreh shqetësim se nuk ka patur transparencë nga ana e prokurorisë posaçme. Dhe në fakt ne nuk mund të themi nëse efektivisht prokuroria i ka kryer të gjitha veprimet e nevojshme dhe në këtë kontekst mendoj që ka një detyrim përsa i takon raportimit, informimit të publikut, me qëllim që në fund të ditës të themi që vërtet burimi u cënua, edhe pse në vlerësimin ton nuk do duhet të cënohej, por nga ana tjetër u ezauruan të gjitha fazat dhe le të themi u kryen të gjitha veprimet e nevojshme hetimore për të arritur tek fakti nëse kemi përgjegjës për krijimin e kësaj databaze, si u kriju ajo dhe më pas për të ndërmarrë veprimet e mëtejshme për ta çuar çështjen në një gjykatë, për një proces gjyqësor. Liria e shprehjes është vënë në rrezik mjaft herë në Shqipëri vitet e fundit, ashtu siç nënvizojnë raportet e organizatave prestigjioze ndërkombëtare që mbrojnë të drejtat e lirisë së shprehjes. Gazetarët në mjaft raste kanë qenë shënjestër e kërcënimeve të politikës dhe grupeve që mbrojnë interesa të dyshimta. Institucionet kanë bërë pak ose as pak për të forcuar rolin e medias në Shqipëri. Në këto kushte, mbijetesa e lirisë së shprehjes në një treg mediatik të dobët financiarisht të ekspozuar përballë kërcënimeve të ndryshme është jo e pamundur, por e vështirë. Për zërin e Amerikës, Mimoza Picari, Tiranë.